Atëherë të dashur të shkues, shpresoj se të keni pasur agjerim të pranuar dhe iftar të këndshëm. Ne takohemi kështu në netët e Ramazanit për të vazhduar të emision me cilin takohemi çdo nat pas kohës së Taravive, drejt për drejt, ku do të cilim një tjetër videolidhje, një tjetër temë që do të trajtojmë me të ftuar të ndryshëm, por njëkohësisht do të komunikojmë edhe me ju, do të flasim për lidhjet farefisnore, se sa i mbani lidhjet farefisnore, si a i shtoni ato gjatë muajit Ramazanit, a i mbani ato edhe jashtë Ramazanit dhe për shumë gjëra të tjera rreth lidhjeve farefisnore, do të flasim në pjesën e dytë të emisionit me juve, ndërkohë që nga ky moment ju do të mund të na shkruani për këtë temë në numrin 045-49-4853. Pra, numri on ishte hapur që nga ky moment për të pranuar mesazhet tuaja lidhur me temën e lidhjeve farefisnore në WhatsApp, ndërkohë që në pjesën e dytë edhe do t'ju mirëpresim të na telefononi për këtë temë, por paraprakisht në pjesën e parë do të kemi të ftuarin me cilin do të bashkëbisedojmë për një temë tjetër. E sot të dashur miq, do të flasim për një temë e cila na ndihmon të kemi çastje të duhur lidhur me veprimet tona. Do të flasim për ambicjet dhe shpresat se çfarë çastje duhet ketë besimtari në kuadër të kësaj tematike. Flasim sot përmes video lidhjes drejt për drejt me Hoxhën Sedat Islamin nga Vushtria, të cilit i dëshirojmë mirëseardhje dhe inkuadrim në këtë emision. Hoxh, si po dëgjohemi? Mirë, faleminderit. Shumë. Kemi kënaqësin, Hoxh, që po dëgjohemi së bashku dhe po shihemi tani që bisedojmë lidhur me këtë temë që konsideroj që është shumë e rëndësishme. Por paraprakisht na thuaj si po kaloni dhe si është Vushtria gjatë këtyre ditëve të Ramazanit. Ju personalisht a keni kry punën e çajit deri më tani apo sa i kisha pak më herët një gota por më shumë nga se atë mungesën gjatë ditës e kompenzoj. Po pra, qaj e ka vendin e vetë, gjithmonë. E pa imaginush me më vushtremës me pasa e vendin e vetë. Ani Hoxha dhe Hoxha e bon qajnë, për merak e bon qajnë, Hoxha. Kemi pif qaj së bashku me kolegët tanë atje. Allah e shpërblet. Jërë të mirë sabë. Jërë shumë edhe, është vërtet në si e madhë që në këto në të bekuar atë jemi bashkë me jumë. Dhe me vëzët dhe motra tona kudo që janë, edhe trajtojmë qështje që si edhe për ne edhe për tjerët, pra qështje që në bëjnë t'jemi sa më afra Allah në gjellëvare, pra ndaj vërtet në sideroj jo vetëm në si, por edhe një vej për që darë zotim e të afrohëmi të kaj. Amin. Dhe Hoxh, çështja e ambicieve, kur flasim për këtë temë, sikur e kufizojmë në mendimet tona, e shohim si diçka të përkohshme, apo e shohim si një student i cili ka ambicie për të arritur dikund edhe kaq. Por sigurisht që nuk është vetëm kjo. Na thuaj, cila është çësia e njerëzve të dijes, cila është çësia e dietarëve në raport me ambicien? Ashtu, sigurisht se ne përdalim prej tjerëve. Ne kemi konceptet tona fetare edhe për çështjen e ambicies. Natyrisht tek gjithë ambicia nuk kupton atë insistimin, atë këmbgulljen për të arritur deri tek një gjë e caktuar. Mirë po, për neve fetarve, për neve muslimanve, ambicia në radhë të parë nuk kupton synimin për të arritur tek knejtësia Allahu xhellahu ala. Prandaj dietarët musliman kanë dhënë definicione të ndryshme, cilat sillen rreth këtij kuptimi, por si definicion që vërtet më ka lënë mbresa, është definicioni një dietari i Isfahanit, i cili ka thënë se ambicia ose ajo ambicia e lartë nën kupton që ne të zhveshemi nga ajo që është materiale për ta synuar atë që është e lartë tek Allahu te bareke ve teala. Pra, synimi ynë nuk është që të arrim gjësende nga kjo botë, nga se ne si cak e kemi gjenetin,
ne e synojmë xhenetin, prandaj angazhimi ynë është të arrijmë atje. Prandaj thjesht ambicia jon është për të bërë çdo gjë me të cilën Zoti ynë është i kënaqur. Po, hoqë, sa ka rëndësi që ambicia të jetë e duhur për të kërkuar suksesin që ne e synojmë, e kërkojmë? Sigurisht se ambicia edhe gjëra tjera, për cilat ne flasim dhe diskutojmë, kanë rëndësinë e tyre nga se ne në përmjet tyre mëtojmë që të arrim deri tek një cak e i cili është Allahu Xhellahu Ala. Prandaj ambicia përgjatë kësaj rruge arrin që të shënoj disa pika me rëndësi të cilat kanë edhe rëndësinë dhe reflektimin e tyre edukativ. Për shembull, e para për ne muslimanët, kur flasim për ambicin, pse ka rëndësi të madhe është se ne nëpërmjet saj në fakt e shpalosim edhe besimin që kemi në Allahun te bareke ve teala. Pra, nëpërmjet ambicieve të larta, ne tregojmë pjesën tonë të besimit, nga se siç ka ardhur në hadithet e pejgamberit alayhisalatu wassalam, është pikërisht Allahu xhallahu ala ai që i do gjërat e larta, gjërat me vlerë, ato që janë të rëndësishme, ndërsa i urrejnë të tjera të cilat nuk janë të rëndësishme. Prandaj sa herë që ne kemi ambicie të larta, ne në një farë forme e shfaqim edhe të pjesën tonë të besimit, nga se përderisa Allahu xhallahu ala i do këto gjëra, atëherë ne jemi në rrugën e drejtë, nga se po e bëjmë atë që do Zotim. Dhe si që thot një regull fetar, për ta njohur dikë se qëfar rrugë trason, ose cilën rrugë e ndjek, atëherë shiko se qëfar vepran. Pra, ne përderisa kemi ambicjet dhe arta, bëjmë atë që Allahu dëshiron, dhe kësisaj mund të themi se jemi në rrugën e drejtë. Por, jo vetëm kaqë. Ambicjet e arta synojnë ndryshimin e gjërave për të mirë. Njeri i cili ka ambicje të larta, nuk është njeri i cili synon një interes të ngushtë personal, ose synon përfitime thjesht për llogaritë e tij, por është një njeri i cili synon më të mirën për veten dhe për tjerët. Dhe nga këto dietarët musliman kanë thënë se ambicjet e larta nuk mund të jenë diku tjetër pas në shpirtrat e shtrenjtë, në shpirtrat e pastër. Pra, është një dëshmi tjetër se nëpërmjet ambicieve ne arrim edhe tek pastërtia, tek dëlirësia shpirtërore. Madje Ibn Kajimi përmend se nëpërmjet ambicies, aspiratave, synimeve të larta, ne në fakt arrim që edhe të fisnikrohemi me tiparet të larta, me virtyte, me moral të lartë. Por, diçka që konsideroj se është e rëndësishme, vëlla Begim dhe vëlla Bujar, është se ambicia në një farë forme, si pas përshkrimeve që kam bërë dietarët musliman, është kurora e veprave të mira, ose është produkti e asaj bindjes atij besimit i cili shprehet edhe në vepër. Për shembull, ekziston një thënie që kanë përmendur dietarët se el ilmu wal amal tawaman, dija dhe vepra janë binjak, wa ummuhuma uluul himma, ndërsa nëna e tyre është ambicia e lartë. Pra, nëse dëshirojmë që të kemi dije, nëse dëshirojmë që të kemi dije të jetësuar në vepra, atëherë si piknisje është vullneti, është ambicia, është aspirata, janë synimet, nga se në përmjet tyre ne arrim deri këtu. Dhe krahas kësaj, ajo që ka rëndësi për ambicien, veç mos për ambicien lartë, është se, si që ka përmendur Ibn Gjauziu, ambicia e lartë në fakt reflekton për sosjen intelektuale. Pra, kur ne synojmë një gjithë mirë, ne në fakt po dëshmojmë se niveli ynë intelektual nuk është i ullët, nuk është i atilë si që përmendë Raghib Asfahani në definicion që të angazhohet rrëth gjësendeve materiale, rrëth gjësendeve të përkashme, rrëth atyre që janë kalimtare, por të fokusohet rrëth të përheshmes,
rëtnësi së Allahu Gjellewala, prandaj është se përsosja intelektuale arrijet në përmjet ambicis së lartë, për deri sa ai që pajton, tekstualisht ka thënë kësaj ky dietar, i bën gjëzim, ai që pajton me të ultën është i ultë. Pra ai që pajton me këto gjërat që janë të përkashme, ai nuk është se ka në një vlerë tek Allahu Gjellewala. Kur flasim për ambicjet larta, fjala është për ambicje serioze, për tendenca për të arritur diçka me cilën Zoti është i kënaqur. Dhe në anën tjetër, njeriu mund të ketë ambicje të larta, por mundësi të vogla. Tani, a janë korrekte këto, apo duhet të pasur një qasje më korrekte në ndërtimin apo në pozicionimin tonë me ambicje tona? Vla bujar, ajo që ka rënsi teje të madhe është se ambicia është koncept. Pra, nuk është një ndjenjë, nuk është një shkëndije cila sa fillon pastaj fiket, por ambicia është një koncept, një botkuptim e cili rregullohet sipas fesë. Ajo që do doja si parim të përmend, besoj që është në interes edhe të shikuesve tanë të nderuar, se parimisht ne muslimanët nuk obligohemi që të ngarkojmë vetëm për te mundësive tona. Për shembull, ekziston një hadith pejgamberit alayhis salam që një veprim të këtillë, ngarkimin e vetvetes me çfarë nuk mundesh, e ka konsideruar si nënçmim të vetvetes. Dietarët e kanë përfituar një rregull, kanë thënë se nga ky hadith nuk kuptojmë që nuk duhet ta ngarkojmë veten jashtë mundësive. Por ajo që konsideroj se është shumë e rëndësishme është se ambicia është një koncept në cilin shpresat e rreme ose iluzionet, ose ato aspiratat e paralizuara nuk zënë vend. Nuk zënë vend. Ndoshta do të mund të trajtojmë këtë edhe pak më thellë më vonë gjatë programit, por do doja që për vëllezërit dhe motrat tonë përmend diçka se ne kur flasim për ambicjet, në radhë të parë vëlla bujar flasim për ambicje shpirtërore. Pra synimi ynë është të arrim të kalahët e bare këvotale. Dhe konsideroj se në këtë fush, kriterë nuk janë domës doshmërisht pasuria dhe mungesa e saj. Pra nuk mund themi që një i varfër, përshka këse nuk ka para, duhet të jetë me më pak aspirata, se sa dikush që është i pasër. Për arsye se sa i varfëri, te i kalën të pasurit te Allahu Xhallahu Ala. Sa njeriu që ne ndoshta nuk mund të mos e vlerësojmë, ndërsa te Allahu te Barekehu Teala është i madh. Dhe tjetra, edhe nëse supozojmë që kemi të bëjmë me gjësende materiale, nga se në aspiratat tona edhe aspekti material zëvend, për shembull, tani jemi në fund të Ramazanit dhe kemi dëshirë që t'i ndihmojmë vëllezërit dhe motrat në nevojë. Dhe supozoj që nuk kemi të mira materiale. Tani çfarë të bëjmë? Të mos kemi aspiratën, të dëshpërohemi? Jo, kjo është gabim. Nga se fatbarsisht, Allahu Xhellahu Ala ka dashur që në fejnë tonë brenda këtyre koncepteve, ka dhe alternativa tjera. Për shembull, nuk kemi mundësi që t'japim para. A mund të japim lëmosh diçka tjetër? A nuk është buzëqeshja lëmosh? A nuk është fjala e mirë lëmosh? Madje kjo e fundit fjala e mirë, për shkak të rëndësisë që ka, nga se mund ta udhëzoj dikë, është shumë më e rëndësishme se sa paraja. Prandaj konsideroj që aspiratat duhet të jenë reale. Mirë pa jo domosdoshmërisht të maten me dvarën nga mundësit materialin, nga se Allahu Xhellahu Ala se cilit në ka dhenë mundësin që në një ose fush tjetër ti kontribuojmë vetës dhe shëqëris. Hoxha, përmendët se ambicjet duhet të jenë reale krahas mundësive, pra që të jenë në përputhje njëra me tjetërën, por cila duhet tjetë ambicja kryesore besimtarit një jetën e ti? Ambicia jonë kryesore duhet të jetë realizimi
i qëllimit për cilin kemi ardhur në këtë botë. Ne jemi në këtë botë përkohësisht. Zoti na ka krijuar për një qëllim. Ky qëllim është që ta adhurojmë atë. Prandaj adhurimi paraqet aspiratën tonë kryesore. Për një besimtar, dikujt mund t'i duket ndoshta ironike, mund t'i duket e pa kuptim, por për një besimtar të arri që të bëhet robi dëgjueshëm i Zotit, është aspirata dhe synimi më i madh që mund ta realizoj. E kjo pastaj nga një aspekt tjetër, vëlla Bujar dhe vëlla Begim, ka rëndësinë vet nga se ndikon në shtimin e produktivitetit tonë. Në thotë, kër ne synojmë Allahën Gjellewala, atëherë kësynim, ose kjo objektiv, ka një rëndësi në shtimin e vëllimit të punës të këni. Për shambull, Allahu te bareke ve teala ka thënë në Kur'an, wa'bud rabbek hatta yatiyaka al-yaqin. Adhuroje Zotin deri në vdekje. Pra, kjo aspirata jon nuk ndalet me pension. Nuk ka të bëj me moshën, nuk ka të bëj me sezonat, nuk ka të bëj madje me mundësit, siç përmendëm më parë. Por ka të bëj me jetën. Deri në frymëmarrjen e fundit, ne besimtarët angazhohemi që të arrijmë kënaqësinë Allahut xhallahu ala, që të punojmë, pra aspirojmë çdo gjë deri në frymëmarrjen tonë të fundit. Prandaj Hasan Basriu, një dietar që besoi emri i tij është dëgjuar dhe nuk ka nevojë të prezantohet, ka thënë se Zoti nuk i ka bërë kufi dhe limit punës së besimtarit përveç se vdekjen. Pra vdekja është kufiri i veprës sonë. Vdekja është momenti kur ne ndalemi nga puna. Dhe besoj e kësaj natyre është edhe hadithi pejgamberit alayhisalatu wassalam, në cilin ka thënë se kushdo për jush që ka një fidane në dorë dhe e sheh se vdekja po i vije, let mos e lëshoj pa mbjell atë. Pra qëllimi ynë është që ta realizojmë atë për çfarë kemi ardhur në këtë botë. Ndërsa rëndësia e kësaj është se kjo na bën që të mos ndalemi derisa të takojmë Allahun xhallahu ala. Për neve besimtarëve, siç ka thënë Imam Muhamedi, pushimi arrihet vetëm kur ta kemi futur këmbën e parë në xhennet. Po pra. Mirë, hoxh, gjithmonë ambicia dhe dëshira dhe shpresa për të arritur shkojnë, bashkë veprojnë këtë dyja mes vete. Po si është e curia mes dëshirës së lartë, ambicjes së lartë dhe shpresës për të realizuar ajo që ka synojnë? Më shpresa, gjithë kush që edin ka lexuar së dhe pak nga literatura fetare, edin se shpresa është pjesë e besimit. Pra një besimtar që beson Allahun te bareke ve teala, pa tjetër se duhet të ketë edhe shpresë në të. Shpresa dhe frika janë çështje cilat e përbëjnë besimin. Dhe nga ky aspekt, pra shpresa ka një rëndësi teje të madhe nga se ambicjet tona, aspiratat tona, i mban të gjalla. Ne në përmjet shpresës në Allahun xhallahu ala, në përmjet besimit të mirë në Allahun xhallahu ala, ne arrim që të bëjmë punë më të mëdha, nga se në fakt shpresa nënkupton atë mendimin e mirë për Zotin. Pra, kur ne kemi shpresë, ne nuk jemi pesimist, ne nuk jemi njerëz që e kanë humbur shpresën, që e kanë humbur toruan, që në thotë ju ka humbur rruga, që bëjnë veprime të gabura. Jo, ne kemi shpresë në Allahun xhallahu ala, ne shpresojmë se ai do na ndihmon, dhe nga këto kjo shpresa, vëlla Bujar dhe vëlla Begim, na bën që realisht aspiratat tona të ngriten në qiell. Pra të jenë reale, të jenë të vërteta, mirë po të ngriten në qiell për një fakt. Ka thënë pejgamberi alayhissalatu wassalam, nëse dikush prej jush shpreson, i dha të menë në ahadukun, nëse dikush për ju shpreson, dëshiron diçka, fel ju këthir, letë shpresoj dhe letë dëshiroj shumë, për qëfar,
fe innema yes'elu rabbe, për arsye se është duke lutur Allahun xhallahu ala, është duke lutur Zotin e vet. A nuk janë depot e qiejve dhe tokës në dorën e Allahut xhallahu ala? A nuk është çdo gjë në dorën e Allahut xhallahu ala? A ka diçka të pamundur për Allahun xhallahu ala? A ka diçka që Allah nuk mund ta përmbush? Sigurisht se jo. Prandaj pejgamberi alayhisalatu wassalam po na nxitë shpresën ta kemi një element i cili ambicjet tona jo vetëm që i mban gjallë, por i ngrit në nivelet më të lartë, nga se ne nëpërmjet shpresës ne arrim që pra këtë mendimin e mirë për Zotin ta kemi në nivel dhe rrjedhimisht kërkojmë shumë prej tij. Por nëse më lejoni vëlla Bujar dhe vëlla Begim, do doja të bëj një shtesë që konsideroj se shumë e rëndësishme. Ajo që tek koncepti për ambicien ka rëndësi është që krahas këtyre dy elementeve ose komponenteve duhet ta kemi edhe një diagonale të tretë, një element të tretë. E kjo është dija. Ndonjëherë mund të kesh ambicie, mund të kesh edhe shpresë, por nëse mungon dija e vërtetë, atëherë ambicjet mund të shkojnë dëm, mund të shkojnë hoq. Prandaj dietarët mësiman kanë përmendur që detyrimisht duhet që ambicjat shoqërohet edhe me dije. Për faktin, kam bërë një lloj krahasimi. Ambicia i ngjan atij elementit që vë në funksion motorin. Ajo që na lëviz neve është ambicia, po? Sigurisht. Mirë, po çfarë rrugë duhet të ndjekim? Çfarë rrugë duhet të trasojmë? Është pikrisht dija ajo që na vendos në rrugën e drejtë. Prandaj është se ambicia është motori, ndërsa dija është timoni. Pra dija është timoni i cili bën që veprimi jon, angazhimi jon të jetë në rrugën e drejtë. Mirë, unë do të akujtoj të refikuesve se do të flasim pas pak për lidhjet farefisnore, se sa i mbani ju lidhjet farefisnore, a i shpeshtoni ato gjatë Ramazanit, a bën në Ramazanit që të shpeshtojnë këto lidhje dhe a i mbani këto lidhje edhe jashtë Ramazanit. Për të tem do të bashkëbisedojmë pra në pjesën e dytë të emisionit, por njëkohësisht ju mund të na shkruani qysh tani për përshtypjet tuaja lidhur me lidhjet farefisnore në WhatsApp, dhe po ashtu mund të komentoni edhe në Facebook, në faqen e PIS TV Albanian, aty ku jemi edhe live në faqen tonë. Pra, hoqë sa i përket sa i teme për cilën ne do të flasim me telefonuesit tanë, me teleshikuesit tanë, çka mendoni ju, a janë dobësua lidhjet farefisnore? Faktikisht, nga jetë që kemi parë, veçmas në to dy dekade e fundit, mund themi se janë dobësuar deri në një masë, por ky Ramazani ka dëshmuar se ende ekziston mundësia që këto lidhje të rikthehen madje fuqishëm. Tani nëse elementi fetar është ai që i fuqizon këto lidhje, konsideroj se ekziston një mundësi e madhe që ne prapë ti rikthejmë ato. Nëse më lejoni, edhe pse është jashtë temës, do ta bëja një shpjegim të shkurtër se feja ka një rol të rëndësishëm në këtë aspekt. A kam leje? A kam hapësirë? Pa tjetër, sigurisht është. Ajo që konsideroj se ka rëndësi teje të madhe, ndërsa ne flasim për këtë temë, është se ajo është e lidhur direkt me besimin tonë. Pra lidhjet farefisnore nuk janë lidhje të cilat mbahen kësaj në mënyrë vullnetare, pra që ti ta shfaqësh atë anën tënde humane ose atë aspektin tënd vullnetar që dëshiron thjesht ti mbash lidhjet me të tjerët. Jo, janë çështje e besimit. Allahu xhallahu ala në Kur'anin famadh na ka porositur se ne wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba. Adhurojni Allahun dhe mos i përshkruani atij shok. Kujdesuni për prindrit dhe për të afërmit tuaj. Pra, është vend paralel me besimin
dhe me një vej për tjetër që ka rëndësitet të madhe me respektimin e prinderve. Prandaj, për kujdesja për të afërmit, për kujdesja për farefisin, është një çështje që ka të bëjë edhe me besimin ton dhe me llogaritjen ton që do të dalim para Zotit. Për shembull, në një prej haditheve të tij pejgamberi alayhisalatu wasallam ka thënë, kush e beson Allahun dhe ditën e fundit, fal yesel rahime, le të mbajë lidhjet e tij familjare dhe farefisnore. Por nga perspektiva fetare, mbajtja e këtyre lidhjeve dalën për disa detaje, disa elemente të cilat nuk mund t'i gjesh askund tjetër përveç se në Islam. Do të përmendi vetëm sa për ilustrim dy prej këtyre detajeve. E para është se ajo që për neve si besimtar ka rëndësi është që ndërsa i kemi vënë këtë bazament të besimit, atëherë ky raport mos jetë raport komercial. Po e quaj kësaj nga se pejgamberi alayhisalam ka thënë, nuk konsiderohet mbajtës i lidhjeve familjare dhe farefisnore ai njeri që e bën këtë punë me kompenzim. Pra, nëse mua më vjen dikush, unë do t'i shkoj atij. Nëse mua më thret dikush në telefon, do t'a thras. Nëse interesohet dikush për mua, do t'interesohem edhe unë për të. Jo, kjo duhet të jetë vetë iniciativë. Pra, ajo që dallon konceptin tonë është se mbajtja lidhje familjare është vetë iniciativë. Dhe e dyta është se po e mbaroj edhe me këtë në poezati, është se angazhimi ynë për mirëqenjen e të afërmëve vlerësohet dyfish. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, ndihma që mund t'i bëjmë një dvarfri është thjesht një ndihmë. Nërsa ndihma që mund t'i bëjmë një familjare, për shkak të këti efektit që ka në mbajtjen lidhjeve familjare, konsiderohet ndihmë materiale dhe mundësi për mbajtjen e lidhjeve familjare. Sigurisht. Mirë, hoxh, rikthejme edhe njërë të flasim për temën për ambicjen, që thamë se besimtari duhet ketë ambicjet larta që të jenë në përputhje me mundësit, por çka kur njeriu nuk ka ambicje fare dhe jetën e jeton ashtu në rënje të lirë, të themi? Mos të delë si qesharak, por ndoshta është më mirë të vdesë sa të mos ketë ambicje. Pra, është pyetur njëri prej dietarëve musliman, Ibn Mubareku, ka qenë dietar i Zotit shumë, është pyetur për më të mirën që është dhënë një njeriu. Ka filluar dhe i ka numëruar disa, e ka numëruar në radhë të parë mendjen, dijen, edukatën, pastaj vëllain e mirë që të këshillon në fe, pastaj heshtjen. E është nëse njeriu nuk ka asnjë prej këtyre, çfarë të dëshiroj? Ka thënë, ta dëshirojnë një vdekje të përshpejtuar. Pra në qovë se dikush nuk ka ambicje, ai njeri në fakt nuk ka ndonjë rol në shoqëri. Ai njeri mund të jetë barë për shoqërinë. Ai njeri mund të jetë i pa dobishëm për shoqërinë. Pra ndaj një njeri i tillë që nuk ka ambicje, që nuk ka aspirata, ai nuk është i dobishëm. Dhe kjo bie ndesh me udhëzimet fetare, me mësimet fetare që ne duhet që vlerën tonë ta masim me rolin që kemi në shoqëri. Për shembull, pejgamberi alayhisalatu wasallam ka thënë, njeriu më i mirë është anfa'uhum linnas, ai që është më i dobishmi për tjerët. Pra, ai që ka aspirata për t'u zgjidhur problemet skamnorve, jetimve, të pastrehve, ai që nuk mendon për veten e tij, por mendon edhe për tjerët, madje edhe më shumë sa për veten e tij, ky njeri është njeriu më i dobishëm. Për dallim prej dikujt tjetër që thjesht mendon vetëm interesin e vet ose që ka aspirata të ulta vetëm për gjëra materiale, këto nuk kanë ndonjë dobi. Pejgamberi alayhisalatu wasallam e ka përkufizuar besimtarin si të mirë kur është i fuqishëm. El mu'min el qawi khairu min el mu'min el dhaif, besimtari i fuqishëm në çdo aspekt, në aspektin fizik, në aspektin shpirtëror, në aspektin e kontributit të tij në shoqëri, është më i mirë se sa të tjerët që kanë një rol të marginalizuar ose nuk vëhen re që
që janë pjesë e shoqërisë. Dhe Hoxh, krejt kjo që tha deri më tani duhet të vëhet në funksion, mirë po ka rëndësi sigurisht që të merren edhe shkaqet dhe qasja e duhur për të arritur ambicjet larta. Dhe në kuadrët kësaj, a duhet gjithsesi të jetë prej shkaqeve kryesore në mbështetja në Allahun? Sigurisht se po, nga se asë një vepër, qofte edhe adhurim, ne nuk mund të kryem pa ndihme dhe mbështetje në Allahun Gjellu Ala. Ajo që unë përmenda dhe më parë në hadith është se, si pjesë plëtsimit i këti hadith është se, ne nëzitemi dhe porositemi që të mbështetemi në Allahun Gjellu Ala, pra në punët tonë, iste imbile o la ta'gjiz, mbështetu në Allahun dhe mosu të rego i dobet. Pra në realizimin e aspiratave tona, ne pa tjetër që duhet të mbështetemi në Allahun Gjellu Ala. Pra e që konsideroj vla bujar dhe vla vegim se duhet përmendur edhe si plotësimi i konceptit për ambicien, është se ambicia nuk guxon, ne përmendëm edhe shpresën më parë, nuk guxon që të jetë errëme, shpresa të jetë errëme, nga se në këtë rrugë në qovë se ne kemi ambicie, kemi aspirata, mirë po nuk veproj masgjë, nuk levizi mas një guri për të realizuar ato, atër ato thjesht në besin një ndër e keqe, ose një shpresë e rreme, e atil që Hasan Basriu, që veç e përmendëm më parë, e quan të si diçka zhgënjuse, pra ka thënë disa njerëz kanë shpresat të rreme, dhe janë lëshuar në to atësa, kanë dalur nga kjo botë, pa e bërë madje asë edhe një vepër të mirë. Prandaj, ne duhet që këto aspirata, duke më shtetë në Allahun Gjellu Ala, të levizim për të realizuar. Po, pra. Dhe sigurisht që ka edhe shumë çka tjetër të thuhet në kuadrët të kësaj teme, por ju na e përmblodhët Hoxh dhe na i sollët këshilla kryesore që duhet të kemi parasysh kur flasim për ambicjet dhe shpresat. Falenderojmë shumë që ishit me ne dhe shikuesit tan. Nëse më lejoni do doja një këshill për fond. Po, patjetër. E cila ka të bëjë me ambicien. Ne tani më jemi në prag të 10-shit të fundit të Ramazanit. Unë e lusë Allahun të barë këva tala që gjitha adhurimet që i kemi bërë, agjerimin, namazin, ledzimin e Kur'anit, dhikrin dhe gjdo vej për tjetër të mirë, Allahut në i pranaj. Do doja që të përfitoj nga rasti dhe dhezërve dhe motrave të ju drejtoj me një këshilë cila shpalos një detaj të rëndësishëm të ambicjes dhe një formë, një mënyrë se si të pare tanë kanë jetuar me këto ambicje. Para vetës kemi mundësin më të mirë, shansin më të madhë, kemi natën e kadrit e cila është më e mirë se sa e tërë jeta e njeriut, një mundësi që nuk duhet të lënë në asë një mënyrë. Ibn Kajim i ka thënë kësisaj, si kur natë e kadrit të mos ishte në Ramazan, por të ishte jashti në një natë të vetë me gjatë vitit, pra të mos dije se në cilin muaj, në cilin pjesë të muajit, në cilin pjesë të vitit, sikur të mos dije i fare se në cilin do të ishte, unë gjdo natë do të adhuroj Allahun të bare këvo të ala gjatë tër vitit me shpresë se do të arrija atë natë. Nërsa ne që saktësisht e dim se është në 10-shin e fundit, atër duhet që ta nëzisim vetën tonë, ta motivojmë vetën tonë me këto fjalë dhe fjalë tjera rrëth dhe vlerës se kësaj natër, që t'japim maksimumin në mënyrë që t'arrim këtë natë dhe faljen e saj. Ju falenderoj shumë për mundësinë që më keni dhënë, e lutem Zotin që Zotit ju shpërblej juve dhe gjithë shikuesit me të mirat e tij. Amin, edhe ju lavdoj Allah e shpërbleft për trajtimin e kësaj teme, ishte kënaqësi që ju kemi përmes videolidhjes në këtë emision. Atëherë dashur të lëshkuesi, natën e mirë, selam aleikum. Atëherë dashur të lëshkues, ishte kjo biseda me Hoxhën Sedat Islami, me cilin folëm për ambicjet e besimtarit, se sa duhet, si duhet jetë ambicja në rrugën, në afrimin drejt Zotit, që ambicjet të jenë reale në krasuar me mundësit që ofrohen, të mos jenë pra jo reale, dhe këtu ne do të përmbyllim këtë pjesë të partë të emisionit, do të ju mirëpresim në pjesën e dytë, do të flasim pra për lidhjet farefisnore, a i mbani ato,
sa i shpeshton Ramazani me lidhjet farefisnore dhe a i mbani vetëm Ramazan apo dhe jashtë Ramazani, do të presim mesajet tuaja në WhatsApp, por tashmë do të hapim komunikimin edhe për mes numrit të telefonit 045-494-853, do të mirë presim që të na inkuadrojnë në pjesën e dytë për mes ti numri dhe të na tregoni lidhur me lidhjet farefisnore, por po ashtu jemi live edhe në Facebook në faqen e Peace TV Albanian. Qëndroni me ne. Dashurmiq, do të shoqërohemi edhe më tej përmes emisionit Netët e Ramazanit. Do të flasim në vazhdim me ju përmes telefonatave lidhur me lidhjet farefisnore dhe si është gjendja atyre sipas këndvështrimit tuaj, çfarë mendoni dhe si po mbahen dhe sa po mbahen lidhjet familjare, lidhjet farefisnore. A është Ramazani muaj i cili rikthen dhe i forcon lidhjet mes njerëzve? Për krejt këto do të flasim përmes telefonatave që mund të realizoni, përmes thirrjes normale dhe në WhatsApp në numrin e telefonit që e keni poshtë në të shënuar në ekran 045-494-853. Në WhatsApp mund të na shkruani mesazh, pra po e përsërisim, në WhatsApp vijnë mesazhet dhe i lexojmë ato, si dhe në Facebook, ndërsa mesazhe në Viber dhe mesazhe tjera të rregullta nuk mund t'i lexojmë në këtë emision. Pra e keni mundësin të nashkruni vetëm në këto dy qasje, në Facebook jemi live, pra në koment, i lexoj mesajët tue dhe në WhatsApp. Ndërsa thirjet i pranojmë përmes këtyre dy opcioneve që i përmendëm. Nëse kemi telefonatën e parë, do të mirëpresim me njëherë për të bashkë biseduar. Alo? Mirë, nuk është telefonata e parë, por kemi mesazhe që kanë filluar të vinë vegim dhe do të fillojmë t'i lexojmë. Është një shikues apo shikuese që ka shkruar, thotë, sa për temën, valla, lidhjet farefisnore nuk janë më si më herët, dhe po më vjen keq se sot ka dikush edhe djalin e agjës nuk po e një e kështu me radhë. Për para ka pas skamjen ndoshta, por ka pas dashni mes vete. Unë mbaj men, thot, qyshe e vogël, shkojshim të dajt, kemi nejt nga tre javë, e thirshim krejt ma halën me njoft kush kanë e kemi gjak apo farefis. Ama nga ana tjetër, po kthehna, kemi fillu prap me majt atë lidhje, sepse tash në kohën e fundit që po ndodhin disa sprova. Vetë sprova, po na shtin me njoft e njani tjetrin, mos e bëvë zotit ta shohim kiametin, sepse me të vërtet nuk kemi kërka hiq si më herët, shpresojmë që t'i forcojmë lidhjet edhe ma shumë, sidomos në Ramazan. Faleminderit shumë që na keni shkruar dhe keni përmbledh disa periudha, pra kur lidhjet farefisnore kanë qenë më të forta, edhe rrethanat e kanë bërë të vetën që njerëzit të jenë më afër njëri tjetrit, mirë po, shikuesja pra që na ka shkruar konsideron se Ramazani, sidomos Ramazani, po i rikthen lidhjet me njerëzit, por ajo që duhet t'jetë si e preferuar dhe e kërkuar është që ato të vazhdojnë pastaj edhe pas Ramazanit. Sigurisht, pra Ramazani është ai që i rikthen lidhjet farefisnore dhe edhe nëse paksa janë zbehur në krahasim me të kaluarën me gjatë, nuk mund të themi se janë tretur apo janë zbehur shumë. Mund të ketë ndoshta paksa zbehje të këtyre mbajtjeve të lidhjeve farefisnore, por me gjatë në Ramazan e shohim atë tendencën në rritje që gjithmonë të rikthehemi atyre me shpresën që të vazhdojmë edhe pas Ramazanit të mirëmbajmë këto lidhje farefisnore, pra të mos mbetem vetëm Ramazan, por një tjetër pikë interesante dhe me rëndësi që shikuesja potencoi ishte edhe sprovat, pra vështërsitë e ndryshme në të cilat qofshin ato do të thotë shëndetësore apo financiare, bëjnë që të afërmit të jenë më të kujdesshëm ndaj njëri tjetrit, ndaj plotësimit nevojave, ndaj veçanërisht, ndaj e potencoi edhe hoxha se është ndryshe të ndihmosh një të varfër, por të ndihmosh një të afërm, gjithsesi e të i kalon këtë dimensionin edhe të sadakas edhe të mbajtjes së lidhjeve farefisnore. Po pra. Dhe tash më kanë filluar shikuesit të na telefonojnë, mirëpresim telefonatën e parë. Alo. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Prej nga na telefononi. Ju përshëndes shumë, urime Ramazani. Faleminderit. Çka mendoni ju për temën tonë? Amin.
Amen, inshallah. Krejtë neve, juve, krejtëve. Sa për këtë teme, se ima shumë e mirë. Valla, lidhë për më zërë, hisja dhe mojtëve, alhamdulillah, Ramazan, ma mira, avdhe në bo, ma pisha që po jam ma pilës dhe ma në bukute kështët, isha o dorë Allah, i vazhdoj kështë, prapë dhe mas Ramazani. Dhe pse me ndonë janë shkëputur lidhjet mes njerëzve, mes farefisit, mes të afërmëve? Shumë, shumë. Pse më hala kështu su konkur, se në jam gjenerat me pak me e vitër, shumë, shumë jenë, i kanë kutit dhe qëfarë, në veç kja shumë është, po më duke shumë shaj e kishë, vëllaj. Sa, adin që ashtë edhe, kush i kutit dhe qëfarë, në i kutit dhe të me Allahun. Adin që shumë të gjuhë, gjerat e kështur. Pa. Në mane, adin si di, adin ata, mi komentu mane e kështu, ama, vëllaj, kesh. Dhe, a mendon që Ramazani po i rinjëll lidhjet mes njerëzve, mes farefisit? Shumë, alhamdulillah për Allah, shumë. Edhe me familjor, po edhe me, përshamë me mutra muslimone, përshamë une me mutra majlë, një iftara, jënë gjami, jënë të ravishtët. A takoni ma shpesh gjatë Ramazanit, a takoheni ma shpesh me familjart? Po, po, ma shpesh edhe takohem edhe po flasu ma shpesh edhe, a i e lidhë dhe shpikale ma gjerime, që shtët e jeli së të mos një dhe ja, mirë, alhamdulillah, mirë, shumë. Shumë. Por na vjen mirë, falënderit shumë për telefonatën. Falënderit për juve. Allahu shpërblet për emisionin shumë mirë. Këtë emision që keni shumë mirë. Allahu shpërblet. Amin. Kalofshi mirë. Selam aleikum. Juve aleikum selam. Falënderit shumë. Marrim një tjetër telefonatë vegjim. Po sigurisht do të inkuadrojmë një tjetër telefonatë që është në pritje. Alo Urdrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Si të kemi sonte? Si të kemi sonte Albert? Alhamdulillah. Dhe si ke kalu? O Alberta, jefto fa qka puna? Dishka pu. Edhe me zështu, me zëmët ndryshuar, po të njojmë Albert, po të vrejmë. Ka pu zoni ko gja radiofonik, stash. Inshallah pastrim, Albert. Kaluse, kaluse. Po, po gjithësëse. Albert, qka me ndonë ti për lidhjet farefisnore? Unë dhe kësha kujtu me një ajet kuranor që thët, një pjesë të surës e lisa që thët, ruaj një farefisin edhe akram Allahën. Tash me bodalimin atëherë edhe tash është shumë i madhë. Për arsye se tash ka ndryshu krejtësisht, tash edhe jeta dinamike edhe interesat e kësaj bëhet e, Zotin arrujt, mu pëmduke që për dëmorë një këtë që me u shkëput krejt një jetë fare fesnure. Inshallah e kam nga bim për forma se që shpëshijet qëtë është për dëshiru. Po, Albert, ndoshta vizitat jënë paksu pak sa ndërmjet vete, por a mendon se njerëzit tash po imbajnë lidhjet fare fisnore edhe përmes telefonatave, përmes aplikacioneve të ndryshme, Viber, WhatsApp, rrjetet sociale, video thirrjeve, kështu me radhë. Dhe kem tash është... Apo së është mjaftushme këtë si pas teje? Elhamdulillah që ka nërë edhe këtu, po. E në përmjet telefonatave, po nuk është keqe me i vizitu një unë i tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Që nuk është keqe, shumë mirë. Po dhe, po dhe, që ata thashtë. Falënderit shumë, Albert. Allah, ju shpërblet për mundësin, ju rejnë një agjerën të letë këtë ditë të mbetura, me urimet më të mira që me ndollë faqet borë për e këti mui. Amin. Amin, amin. Falënderit shumë, Albert. Salam aleikum. Aleikum salam. Ishte këtë telefonosion Alberti, që gjithmonë sjell kënd vështrimet veçanta lidhur me temat që të ne trajtojmë. Dhe tashmë kemi tjetër telefonat, cilën do ta inkuadrojmë. Alo, Urdrani. Alo? Alo, Fatlip. Po? Fatlip, Tyqi, salam, aleikum. Aleikum, salam, Valdet. Nga na telefonani? Telefonuar na prej komune Soarekës, e po ta prom një musafirë. Po? Një këtorë. Edhe ajtë me të regojnë, pa spekterit rrët a zoni i Sabojt i drejt për me hongër. Vesh që të pytje me ma, nga gjithmon e ki milion, 30 milion të përkora, e tashi... E qartë.
U shkëput kjo telefonat, megjithse edhe kishte pyetje, por e lutem shikuesin që të na telefonoj nesër tek emisioni Dritarja e Gjëruesit dhe do ta kemi një hoç tjetër cili të mund t'ia drejtoj pyetjen. Ne falenderojmë megjithatë që ka bërë përpjekje të jetë me ne në këtë emision. Megjithatë ne do ta shfrytëzonim që ne ta pyesim atë për lidhjet fare fisnore dhe ai përmendi se vetë se ka pasur dikë për iftar, pra ishte një tregues se i mban lidhjet fare fisnore shikuesi se na telefonoi. Na vjen keq që u shkëput, do të vazhdojmë tutje, do të mirpresim edhe më tej telefonatat tuaja të dashur miq. Ndërkohë kemi edhe mesazhe që po vinë në vegim si në WhatsApp edhe komente në Facebook. Po tashmë ka arritur një mesazh në WhatsApp, thotë përshëndetje, sa i përket temës, unë personalisht edhe si familje mundohem shumë me i mbajt dhe jemi të lidhur shumë. Po tani mendoj se jeta ka ardhë shumë e angazhume e me shumë obligime ka bërë që lidhjet pak të largohen, mundohem të paktën festave të jem afër dhe të bashkuar. Një tjetër mesaj për lidhjet fare fisnore, se si telefonu shikuesi tanë besimtarët mundohen që ti me gjatë të imbajnë lidhjet fare fisnore edhe për kundër angazhimeve të shumë ta dhe dinamikës që është bërë jeta shumë dinamike, për gjithës si është diçka e cila nuk duhet shkutur. Zakonisht këtë dinamizmi jetës, po i bën njerëzit që ta arsyetojnë në mos mbajtje në lidhjeve me të tjerët, mirë po në anën tjetër si që përmende dhe ti bashkë me Albertin është mundësia që njerëzit të dëgjohen të pak të nëse nuk mund të shihen fizikisht. Pa tjetër, ndoshta jo dhe të anulohen plotësisht vizitat, por përkohësisht, derisa ne nuk mund të shkojmë të vizitojmë, pa tjetër mund të bëjmë një telefonat, një videothirje, të shihemi edhe për mes videos, pse jo, një mesajsh i thjesht se si je, si pja del, si poja del, këto gjitha ndoshta mund të duken të thjeshta, por janë edhe një lloj mbajtje lidhje fare fisnore, pa tjetër është një kujdes i treguar. Po pra, thotë komenti sa për temën lidhjet pse me rajt valla janë dobësu kogja si shumë, sa që nuk po njihe njerëzit e afërt, por Zoti është të na i bo me dije pak duke në sprovu me tërmet e tjera gjana, nuk do tishte e qëluar që të gjikojmë situatat, sepse pastaj po orientojmë problemet në një pik të caktuar. Në anën tjetër, thotë, me të vërtet nuk jemi në kontrol si ma herët, pra ndaj unë kisha thonë të ashtojmë dashninë, sepse kështu duhet me konë falimderit që po na i mundësoni me diskutua po me dhonë mendimet tona, sepse si që tha ajo shikusja për para ka pas skamje, por ka pas dashni e përshëndes, sepse çdo natë po jep mendim të sakt, edhe pse nuk e di kush është. Pra, tani, po bashkë bisedoj në një farforme shikuesit me zvete. Ky është një mesazh nga Zvicra. Mirë, do të vazhdojmë tutje, do të mirpresim telefonata tuja të dashur miq, po flasim për lidhjet fare fisnore. Cili është mendimi juaj? Do doja që gjithmonë të kemi mesazhe konstruktive, pra të japim një mendim tonin, mirë po jo edhe të japim atë orientimin e gjykimit të situatave, sepse me gjithatë se cili njëri ka ato arsyet e veta, sepse është largë raporteve me tjetërin e kështu me radhë. Pra, të japim mendimin tonë dhe të japim idenë se si të forcojmë lidhjet fare fisnore. Vazhdojmë tutje, marim një tjetër telefonat, alo? Alo? Da, jam një nënjë. Po, jeni në emision. Jam në emision t'ju. Në emision je. Emision i fare fisnore. Po. Për lidhjet fare fisnore, po. Cili është mendimi jot? Ju lutëm, shifni. Inderum, a ke mundësi me u largu prej televizorit, pastaj mund të dëgjohemi, ta dëgjohemi njëri tjetërin më letë? Me u largu, ha? Po. Mira, po dëgjohemi tash? Po e presim shikuesin, i cili... Alo, o mirë. Po, ne po të dëgjojmë shumë mirë. Shefni. Po. Që kjo e mision. Po. Që të pyetje, që pojtë bodi jo. Të e në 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 në
Apo më dëgjone? Po, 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 të dëgjojmë shumë mirë. Shifni, unë e jom grupi, grupi një qinë leqe pjoka që kam shkrua të histori, histori gëjore. Po. Parë të snorja, karo 50%. Po. E cilët janë shaktarë si pas ullim të një tuaj? Do të e na pruhë në veti, tu kam arrua poplin me së të mëve. Ju lutëm, unë i kom traditat e para 70 viteve, para 100 viteve. Kini kujdes, emisioni mirë, në të nga pyjtje të pojboni, të duhet të hëgjëlorët me kuftuar, me ditë, se ku është poplë në sëtë, në qëfar gjenë është, pa. Mas fori, që të fara kësë nërë që pëhëllë. Mardhonet me zveti, kuj në asë janin, asë për prind, asë për vlo, asë për motër, asë për nit, asë për ati, do janë katastrofë shqiptarë. Shqiptarë, kur ma dëpë, kur ma të shkatruat në sinkon, jo që për i hëmë dhe që të më fa një ju, se unë jam një vjetër, i kumë për jetë të bërë, dhe që ta të rritë për më imën në lëtë bëmëve. Të falimderit shumë. Në janë në të mojë të shkuet, ty e shkatruat. Po. Dhe, a mendon, inderum. Dhe kaluet vetëm Jugoslavia kaluet me shqiptore, së të nëllë 5 bota me shqiptore. Po, inderum. Në jutëm këto në të pjenë kujdes, të gjithë. Sot, ko doktora në ukes, në të nga gjunë. Po. Në të nga gjunë. Po, e qartë. Që e gjëllorë, doktor, ma mirë, që arropi e shpjekon. Falenderojmë shumë për këto telefonatë. Për sonte, që ka që, ku me pregatit edhe një notë, edhe një hëvi, ku me jashtit parasit, notë e katrit. Nesër e kemi... Jo, puni Ramazonit që këtën, notë e katrit sa 1000 vite. Po. Tu duhet me vështë nërësi, hë gjëllorë. Tu duhet me vështë. Shumë falimderit. Me të bua agjeruësit për qka në nënë. Sigurisht do të... Shikuesi është i zhgënjur për gjendjen kur bën njeriu normalisht krahasime për lidhjet se si kanë pas njerëzit në të kaluar, hiç mos të shkojmë shumë më larg, sikurse që përmendi, por para lufte, sikurse e përmendin edhe shikuesit tan, kanë qenë lidhje të tjera dhe tani situatat që kanë ndryshuar dhe njerëzit i kanë lidhjet më të brishta, atëherë edhe i nderuari e përjeton më shumë të largimin mes njerëzve dhe e kuptojmë plotësisht. Sigurisht. Mirë do të vazhdojmë në tutje, po. Nëse kemi telefonat tjetër, inkuadrojmë me një herë, për ndryshe kemi mesazhe po. Që do t'i lexojmë gjim. Pa tjetër, thot një mesazh në WhatsApp, thot, selamu aleikum, mendoj se lidhjet farefisnore si musliman janë të sinqerta, ndërsa jo praktikues të fesi kanë më shumë si përfatsore. Një pyetje ka shkruar shikuesi, por pyetjet do t'i trajtojmë gjatë emisioneve të drejtë për drejta në të cilat janë tëftuara dhe hoxhallarët, pra pyetjet ja drejtojmë hoxhallarëve për t'i trajtuar në emisionin dritarja agjëruesit, ndërkohë që në këtë emision pra mirëpresim vetëm mesazhet lidhur me përshtypjet tuaja për temën që trajtojmë. Vetëm mesazhet që na i shkruani të dashur miq në WhatsApp, vetëm aty mund t'i marrim mesazhet dhe normalisht në koment në Facebook. Po. Kur jemi live. Faleminderit shumë për këtë mesazh. Ndërkohë që kemi telefonat në pritje, inkuadrojmë. Alo, urdhroni. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si po kaloni? Mirë, elhamdulillah. Si keni kalu ju? Mirë, faleminderit edhe na. Mirë shumë. Po, me juve gjithmonë mirë. Faleminderit shumë. Edhe me këto tema qëllume bashkë në shola me këto tema që i kanë ndëgjuhë në shola shumë përmisohemi. Amin. Po, që ka mendoni jo për lidhjet farefisnore? Jemi duke imbajt apo jo? Une, me të thonë drejten, shumë unona. Edhe imbaj. Edhe ena, shkoj, kom qefë mi thirë për mos një këput lidhjet farefisnore. Po. Si ka ona babit, si ka e mamit. Edhe këse për nuk jetojnë mu, une mundona sa ma shumë një vizitu, një thirë më së mundohë, se në të vërtet ka orë një kohë
shumë e pështi, ose njerëz kanë ndryshu, se në shtakua është njerëz, po njerëz, e vërtet. Edhe shumë po largohen, edhe mi thonë pëse s'po vjenë, ose pëse s'po thirë, në i herë, s'po kom ko, e në shta telefonin, kur pido e se lëshojnë. Po. O shumë i qudia, dhe me do njerëz, pëse më rëvanë s'po thirë, në i herë, po t'jo se s'po kom ko atë telefonin me kapë. E me këshirë të nko një kine për rjetët sociale. Po. Do me thonë për me na vizitu, ose me majtë lidhe farësisnore, s'po kanë ko, s'po di, o bodi shka shumë. Po. Edhe unë e përdi që jeta dinamike, dhe vete kom jetën shumë dinamike, në shtasi, po gjej ko, kur du, me shku dikon, edhe me fol me dikon, gjef e gjej ko. Po. Ko, e më pa ma të asysh sa pun kam. E qartë, po zoj, a i kush zoni ju mbajtjen e lidhje farefisnore, nëse dikush nuk ju fton, nuk ju ka vizitu, ndërshta si që kemi në ato rendet, adetet, që zakonisht me shkutet më të vjetrit, më të moshumit, nëse dikush nuk i shikon këto rende, me gjitha, a i ftoni ju, a shkoni me i vizitu, apo i kush zoni me këtë rend mbajtjen e lidhje farefisnore? Me reciprocitet. Po, kur ta këshësh vjetrit, edhe nëse në smunën me ardhë, për shemë, nuk ja unë zohë për të madhe, o petë shkoj i vizitaj. Po pak të atrit, po tjetë hatri pak. Se i reu munet, për shemë. Po, ndoshta nuk din, do t'me tregu. E i vjetrit, nuk ka mundësi është i smutës, është i lodhën, ato nuk e këshyri kur. E shkoj e vizitaj e krej. Po pak të atrit, po tjetë hatri, dhe që petë po thamë, nështë, une e bëj për Allahin, ata le t'bojnë me të vetën, unë e me të dhe sigurisht gjithmonë është dikush që është më insistues për me imbajt lidhjet. Po, unë e jam insistues e shumë. Nuk kom qëtë mi shkot lidhjet farisistore asë një herë. Sigurisht, nëse dikush i shkëput lidhjet me ne, të mos jemi ne ata që i shkëpusin, pra mos jemi ne a i zinxiri fundit. Se ti me zërë nuk mund është asë me tjerë kërkon, asë me shku kërkon. Dhe ndëruar, në Ramazan, qka ke vrejt? A ka ndryshim në Ramazan? Jo, në Ramazan e 8.000, di shkëpërën ma pafërës. Edhe thirë në vëzina, po dhe në kur ti thirë dhe ti fëtanë e kështë, unë për veti 3 natë këmë pasë të rëndë që ta shë musafir, me thonë të vërtetën, shpirti mu ka knaqë. Dikush i do musafirë të shumë, dhe kjo është shumë i mirë. Jëmë knaqë me ta, dhe halë kisha vazhdu, halë, po masish pushimi të mi dhe edhe kisha qefë, adin të amon një kushtu vetë musafir dhe mos me pasë punë tjera, për vetë jo më knaqë dhe ishala ma jebë zotë jo petë me thirë, po me pasyshë dhe jashtë Ramazanit, jo vishë Ramazan, jo vishë në priftare. Pra jo vetëm një herë në vitë? Ja, ja, jo, jo, zotë më se. Kur është njëri unë pas një vitë, i o, që pas këndryshu. Dhe jashtë Ramazanit, po, për du me thonë, ishë, adem qëto trinat kanë qenë diska shumë të mirat, se kur ti ftonë knaqësh me musafirë, i presion ma smirti edhe i thirë për qefë, normal. Sigurisht. Edhe kur dvinë, edhe ajo është edhe shumë e mirë, kur i fëtonë edhe dvinë. Po mirë, opet, unë e për veti mundona, dhe të mundona sa që më gjallë për deri sa e shëtë që së ka donë hecë, kom që kam i bo kukujna, nuk i shkoj me zërë, ama mu mundu, kom mu mundu gjatë. Edhe të minim sëj, të duhet mi njekë parefisim, zban munda, duhet mi thirë, me shku, mi njoft. Po pra. A di shko ama e keqa të na? Po. Fëmija po në rritë në shta shumitën e farefisit nuk e njohin. Edhe frika ama e madhe është që nesër ljarë kovë, mëse bëgë zoti, munën mu martu edhe me dvetin, qasë që pëndarë njës, e nuk pi njoftojnë fëmit nërë me veti. Unë e kështu me ndaj për veti. Po, pra ka ato rëzicit e veta kur ka e krizë në lidhjet me farefisin. Që ajo është me keqë, që sa i frigona ma shumë të në tazmen. Mirë. Nëse nuk një kemi në me veti, që ajo është. Shumë dhe qartë. Në regullë, falinderit shumë për telefonatën tua. Ju përshëndet, ka lëfë shqit mirë, falinderit, Allah ju shpërblet, jeni të mrekullushëm. Amin, edhe juve ju mirë presim edhe netve tjera për trajtuar tema tjera. Tërë, ishte kjo shikues ja në regullë që trajtoj disa pika shumë me rëndësi. Kemi tjetër telefonat, do të vazhdojmë të mirëpresim të tjerë telefonuat, shojmë se qëfar mendojnë ata për lidhjet farefisnore. Alo, urdhërani. Alo? Po? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Po, unë jo më dëgjusja që më keni kësi komendin që nuk e keni kuptu.
Po, cilin koment lidhur me? Po e ndërlidhë me situatën pe kohëve, pak ma herët, ndoshta juve, për juve se ju një matri, është pak ma e komplikume, po unë i kom rrinë do gjona pak ma herët, qysh se pe kohëve së Jugoslavisë, që u prish kohë e titës, dhe me thonën njerës të ma vunë të një kanë pas probleme ndryshme, edhe situata shteti ka njësë me ra, ka njësë ato përsekutimet ma vune, shi që dim krejtë historinë që shka orderi të ledekeja në sistemi paqësore më zgjati ma shumë. Dhe kjo ka bërë që njerëzit afrohen shumë me zvete, apo jo? Urna? Dhe kjo situatë e asaj kohë, pra, ka bërë që njerëzit afrohen shumë me zvete. Dhe në qitë kohë që u konë një vakum për i kohës kur e ceka në fillim, edhe deri me tani, do me thonë një herë që shme thonë, o njës një trubullin si e ujnave të trubull ka ajo situata si në Balkan që ndodhë, zakonisht në kur prishën situatat, edhe këtu njerës të ullët, do me thonë njerës të vegjel, në kësë situata kur nuk ka shtetë, ata që shme thonën, ju do këtë vetja që po nga një ejnë edhe e prishin renin njërzorë. Po. Alo? Po të dëgjojmë shumë mirë. Po të dëgjojmë. Edhe që shme thonën, jam që shme, këto sene mi spjegon shpirti se jem rana për këto sfida. Edhe dasht deri me qitashti, nuk ka posë kur gjonë, tash, na duhet, na jemi muslimon edhe duhet me folë realitetin, jo me përgdhelje, po duhet me folë realitetin për me kuptu shëqëria. Enderuar, të lutem, më thuaj cilin mesaj e kemi keq kuptuar që të dim ku në cilin tem jeni për momentin. Për lidhjet falësishnore, apo? Po, dhe ju keni shkruar mesaj që ne nuk e kemi kuptuar, apo jo? Po jo, e kini kësu i përgjigjen, që nuk po e kuptu. Shumë mirë. Dhe cili është koncepti juaj, cili është mendimi juaj për gjendjen e tanishme për lidhjet mes njerëzve, lidhjet mes njerëzve të ngusht, familjes edhe farefisit? Shë që, lidhjet ka më shku nështë uroj që sa më shpejt regulohen, po ka më shku edhe një ko e muknel, se lidhjet farefisnore, po në përgjësi edhe shëndjeti njerit, është që kur një bimë, nuk është që kur kore rogë gjithmonë dili, nuk është që kur kore rehë, që shme tha, carje, shumë sfida tjera. Edhe shëqëria e ka, që shme tha, një farë mënyre, me dhe shpjegimin e zhvillimit në kitë mënyrë. Edhe këtu uraj që tashti e tutje vazhdoj mu regullu situata se deri me qitashti edhe ka me shku në shtadhe një popo dasht zoti e lutje që po i bojmë në kitë mujtë rahmetit atu e përshpejtojnë punën që shme thonë një farë mënyre e përshpejtojnë edhe e mshira në zotit është e madhe të lëmë na për to se deri me qitashti e në konën qysh ma keq po, mirë unë uraj edhe kjo emision juve, që shme thonë, Zotë ju bekofti, qoftë gjithat mirat, ku që ka mori një iniciativen, edhe ju që po e debatoni sa është një emision shumë i qëllum, unë shpesherë ju siri, jam shumë e lumë të në gjithë ditë une, pisti vi është kanollu, me i preferush me rrëver që ndrej kanollu, në veç ku të kam diqka, se me dëvërtet është një emision i qëllum, javë lenë, po nuk e di sa, unë e sa e kuptoj, nuk e, në bisti do mësë në venet rurale, dikun, ku nuk jënë qendra, edhe është pak ma, që shme thonën, nuk është që njerët e kuptojnë e njëkin sa duhet. E qartë. Se disa po më kuptojnë. Po, shumë qartë. Falinderit shumë për telefonatën tuaj, të mirë presim edhe në edhe tjera në vazhdim që të nga telefononi dhe të bashkëpisedojmë për temat që ne i trajtojmë në këte emision. Mirë, shte një tjetër telefonuese, kemi, regjia më bënë me dje se kemi tjetër telefonatë cilën dhe të inkuadrojmë, po ashtu kemi edhe mesaje.
Por inkuadrojmë fillimisht një telefonat që është pritje. Alo, urdhrani. Alo. Po. Selamu alaikum. Aleikum selam. Jemi si po kaloni? Mirë, elhamdullahu, si po kaloni jo? Si, sir, mirë, faleminderit, mirë. Po namaz Ramazani, mirë. Sigurisht. Po me lidhjet farefisnore, si kemi punt? Po lidhsomi, po Allah me lidhjet farefisnore, si më thonë. Allah si më thonë mërbur. Lidhjet farefisnore, kur është farefisi mira, atëherë edhe lidhjet janë të mira. Po, çka do më thonë kjo? Mirë, po ndonjëri që e ka lëshuar rrugën e Zotit, çka kimi bën me ta? Duhet lidhet me shput me ta, se ai nuk është në rrugën e Zotit. Pa, duhet me insistu, nëse ne insistojmë me imbajt lidhet farefisnore, ndoshta me shpresën që ata do të kthehen në rrugën e Zotit. Nëse edhe ne shpusim lidhet me ata njerëz. Nuk besoj kur 50 vite. Po. U shkëpot kjo telefonat. I, ku fatkeqësisht. Mirë, kemi një mesazh, shpresojmë që shikuesit ketë mundësi të rinkuadrohet, megjithëse jemi në minutat e fundit. Një tjetër mesazh thotë: selam aleikum, lidhet farefisnore, unë mendoj se më shumë janë në Ramazan dhe Bajram, janë zbe shumë. Inshallah i mbaj më fort se më mirë kishte me qenë. Disa herë në Ramazan, në Bajram, në Kurban Bajram, edhe po kryen brenda 2-3 muajve, po pastaj duhet shtuar, sigurisht, lidhjet me farefisin, me njerëzit, duhet pasur komunikim më të madh, i cili konsiderohet jetë në krizë, por me përpjekje, si që thanë edhe telefonuesit, se cili duke bërë përpjekje, atëherë ka rezultat. Sigurisht. Kur janë ambicjet, si që ishte edhe tema e më hershme, që arrijet kënaqësia e Zotit, pastaj edhe gjëra tjera bën me lehtë. Dhe pam bëjar edhe nga telefonuesit tanë se i mbajnë lidhjet farefisnore dhe madje i mësojnë edhe fëmijët që ti mbajnë lidhjet farefisnore, por madje edhe për prindrit që të cilët kanë vdekur, pra vazhdojnë ti mbajnë lidhjet me të afërmit e prindërve, do të thotë në shoqërinë e tyre, si nga ana e babës, si nga e nanës, që në një farë mënyrë është respekt edhe për së vdekuri, për prindrit e vdekur, pra duke i mbajtur lidhjet farefisnore me familjarët e babait dhe nënës, gjithsesi nuk është vetëm një mbajtje e thjeshtë e lidhjeve farefisnore, por është ti respektosh prindërit edhe për së vdekuri, siç edhe kemi dëgjuar shpesh në emisionet tona këtu në PIS TV. Po pra. Dhe të dashur miq, ne kemi arritur në fund të takimit të sotëm, kemi folur në pjesën e parë me hoxhën doktor Sedat Islami, lidhur me ambicet dhe shpresat, i cili ka theksuar në emisionin tonë se besimtari duhet ketë qasje serioze në ambicet e tia të larta dhe t'i ketë të sakta, pra që është kënaqësia e Zotit dhe sidomos si që theksoj ai në Ramazan është mundësia besimtari që këto ambicje ti përsos, e sidomos gjatë këtyre ditëve të mbetura të Ramazanit, kur e kemi edhe natën e kadrit, kjo duhet jetë ambicja jonë që të arrijmë këtë natë, edhe të marrim masa serioze, pra duke u mbështetur në Zotin, ti realizojmë ambicjet tona. Po e përmbyllim me sonte, Vigin? Sigurisht këtu e përmbyllim e përfunduam emisionin e sotëm, andaj inshallah ne do të takohemi sërish gjatë ditës së nesërme në të njëjtën kohë 22:45, do të kemi një tjetër temë përmes videolidhjes dhe do të kemi një tjetër temë që do të bashkëbisedojmë me juve, ku edhe do t'ju mirëpresim që të inkuadroheni. Mirupafshim, takimet e radhës. Ah, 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 ah